Me që e kam bërë gjithë të filtrin edhe me që mua tani po më hahet buk, le ta bëjmë këtë lojën bashkë. Tarator. Unë ha tarator çdo natë, kështu që 4, më pëlqen taratori. Tavë kose, tava kose një 5. Mezi po pres të iki në Shqipëri ta tavë kose nga duart e nanës. Sarm një 8. Flia 6, një 6 është shumë e mirë, po vetëm se të shëndosh. Trileçe, 3, mezi po pres të iki në Shqipëri ta trileçe. Se këtu jam mu s'ka trileçe, qofte, 7. Një panine, një qofte, perfekt. Peshk edhe perime në tavë. Unë peshku nuk e ha, unë ha vetëm salmon. Tavë mishi, e po tash ti je shqiptar dhe mos kesh qef mishin, të lutem shumë. Jani me fasule, një 9 sepse unë nuk reagoj mirë me fasulet. E dini vetë ju. Ua, byrek! Byrek, byrek, do ha sot e byrek. Faleminderit që ndoqët këtë video, jepini like, follow këtu në TikTok sepse jemi shumë afër 100.000 followers, ju dua shumë. Ciao.